45 vjeçari nga Vlora, që prej vitit 1999 e kishte ndërtuar jetën në Itali. Ky është Orlando Zanelli, i humbur në vitin 2008 nga Bologna e Italisë. Tu jemi me nënën e tij, zonjën Yllie, e cila do t'na tregojë se si ka ndodhur ngjarja me të. Donse nuk vinte shpesh për të takuar me familjen, kontakte telefonike ishin të shpeshta. Kjo situatë kishte vazhduar normalisht deri në 22 tetor të vitit 2008, kur Orlando bëri dhe telefonatën e fundit me nënën, pasi Roberti, vëllai i tij, ishte ndarë nga jeta në një sëmundje e pashërueshme. Atë ditë më vdiq djali mua, më merë djali në telefon Orlando, në Itali. Dhe më thotë, mama, vdiq Roberti? Po të keq, mama, e vdiq, tiroj fëmijë. Kaq, Landi, Landi, unë ti thosha, sa shtu i flasim shkurtimisht, Rolante ka e, i flasim Landi, e i thash unë, o, oh, Landi, të keqe mama, sa ti thosha, të mëroni dhe juve, kam ju, që ti pja edhe ati kuraj, ma preu telefonit për njerë, nuk më foli do të na. Vetëm goca më tha në Greqia, që jam lidhur unë, goce madhe, në gjarja, thot më foli në telefon Landi, thot e më tha që do nisem për në Vlorë. Atë ditë, erdhi goca me gjithë shoqen në Greqia, të shtonën, të djelën ndodhën e pritëm të tragedi, nuk e erdhi. Pas kësaj dhimbje e të madhe, fati sërish nuk u tregua bujar me këtë grua. 17 muaj më vonë, bashkëshorti i saj ndëron jetë. Kjo goditje e dytë e rëndoi edhe më tepër shpirtin e nënë Yllies. Ndryshim nga hera e parë, kur Orlando telefonoi për vdekjen e vëllait, kjo nuk ndodhi me vdekjen e babait. Turoj dot, fare. Kam arruar këtë që viku. Pa kisha atë se do shkonte dhe fëmijët atje. Përveç plagëve që ju shkaktuan kësaj nëne, nga këto vdekje të parakoshme, ju shtua dhe ajo e Rolandit, ndërprerja e kontakteve. Asnjëherë s'e kishte menduar se do të mbetej fillikat e vetme, dhe të jetoj mes kujtimeve dhe vuajtjeve që ka kaluar për të rritur fëmijët e saj. Unë i kam rritur me thesë kra. Këtë e them, kur mendohe, mendohe. Pse o virë me arrove? Kam rritur me thesë kra, kam për në ramave. Pse për të rritur ata? Një ditë e zakonshme e nënë Yllies nuk është si ajo e gjithë të tjerëve. Ajo pasi zgjohet fillon të përshëndes me radhë fëmijët e saj, përmjet këtyre fotografive. Ato janë të vetmet sende të cilat mbajnë gjallë kujtimin e Robertit, i cili s'mund të kthehet më në këtë botë. Dhe Rolandit, ku nëna shpreson sa më shpejt ta shohë të hyjë në këtë shtëpi. Të kthej kokën mbrapa, të më bëj një telefon mamas, të më thot që jam mirë, nuk e prishjetën e të.